në studio dhe kthehemi me të ftuarën në kontaktin të formë me mikeshën Flora Nikolla. Mirëmëngjesi, mirë se ju kemi gjetur në Mirë televizionin sa 7 dhe urime për të gjithë teknologjinë e re që keni filluar dhe uroj që t'jeni sa më bashkëkohore dhe të barabartë me gjithë televizionet e tjera. Keni qenë, por tani në një shkallë më të lartë. Ndryshe tani. Flora, të falenderoj. Në fakt këtë do të thoja dhe unë, ne duhet ishim bashkë edhe të martën që ne lam pas, por për shkak të këtyre rregullimeve nuk e kemi bërë fare emisionin e mëngjesit. Prandaj nuk kemi qenë bashkë në studio, por e nisim që këtë të martë, atëherë vazhdon përgatitet për Bienalen që do të mbahet në qytetin e Pogradecit. Po, faleminderit, ju falenderoj edhe një herë sot 7-ën, falenderoj Baran Vezollarin, falenderoj të Sara për bashkëpunimin dhe mirëkuptimin që keni pasur gjithmonë për këtë aktivitet, do të thoya unë, të nivelit botror, që e rendit Shqipërinë dhe sigurisht qytetin tonë të dashur në hartën e karikaturës botrore. Kështu që ajo që ne biseduam bashkë dhe që tashmë bëhet realitet, çdo të martë ne do të sjellim të reja që kemi nga ky aktivitet, i cili sigurisht organizohet me mbështetjen absolute të Bashkisë Pogradecit. Këtu do të falenderoj kryetarin e Bashkisë për mirëkuptimin, për mendjen e hapur që ka në promovimin e figurave të qytetit Pogradecit, sikundër është Niko Nikolla, por njëkohësisht dhe në kthimin e vëmendjes të gjithë artit dhe kulturës ndaj qytetit tonë të dashur. Kështu që është vërtet një ngjarje që do të ketë si e honën, tani nuk ndihet shumë Sara, por jam e sigurt që jo pse nuk ndihet, unë kam parë rrjetet sociale, do të thotë shumë artistë të ndryshëm që komentojnë apo dhe që postojnë foto të karikaturave të tyre të ndryshme, sepse nuk janë pak, me 250 artistë nga 50 vende të botës, nuk besoj që janë pak. Dhe mendoni që në të gjithë në këtë qarkull, gjithmonë qarkullon emri Pogradecit, mua kjo më gëzon më shumë dhe kjo më entuziazmon më shumë dhe normalisht mendoni që ky është vetëm viti i parë, por kur ai të kthehet në një traditë, mendoni sa bukur që do jetë një festë e madhe popullore që do të sjell një njus që nuk kemi shumë, domethënë unë kam një mikeshën time kalabreze, Lucia Martino, e nderuar nga presidenti i Republikës Bjorn Nishani si mjeshtër i madh, është një njeri jashtëzakonshëm që punon fort për promovimin e kulturës arbëreshe. Dhe duke parë pikërisht të që thatë ju Sara rrjetet sociale, më tha, Flora, ne do të vim, a mund të vim në Pogradec gjithë grupi teatral 5-6 veta dhe të interpretojmë për qytetarët e Pogradecit në ajër të lirë, kuptohet, sepse korona e bën dhe punën e saj, kështu që ky është njuzi që edhe Kalabria, edhe Arbëreshët, edhe gjaku i shprishur i arbërit do të jetë pjesë e Bienales së karikaturës në një nga ato ditë që vërtet falenderoj Tela Gushon, e cila gjithmonë ka qenë pra meje dhe sigurisht hodhi dhe idenë Sara që do të thënë Bienalja të jetë një fest popullore, në shkuptim. Krahas gjithë këtyre aktiviteteve akademike që do të bëhen, përveç kësaj do të ketë edhe vendin e kulinarisë pogradecare, që do ketë për të cilat të shumëshmërinë që vërtet ka kuzhina, edhe njëkohësisht kostumet tradicionale të Pogradecit. Në asnjë vend në qytetin e Pogradecit. Por mund të themi që mund të kemi dhe disa, Flora, kam dëgjuar, nuk e di sa e keni dëgjuar ju, që ka shumë kostume popullore të Pogradecit që janë të mbajtura në një magazin dhe akoma nuk kanë dalë në që t'i veshin personazh që të bëjnë një sfilada, apo mund të përdoren? Sigurisht, edhe kjo ka qenë një nga kemi diskutuar edhe ka qenë një nga do ishte një nga pikat e 2020-s nga Albanian Excellence për veshjen e zonjave të suksesit shqiptar me kostume tradicionale. Dhe sigurisht kishim dëshirë që edhe këto kostume të Pogradecit që janë vërtet të Trevës së Mokrës dhe janë vërtet shumë bukura, ti vishni zonja të suksesit. Kështu që në këtë kontekst mund të jetë një festë në kuadrin e festës popullore, domethënë në përgjithësi bienalet ose konkurset e karikaturës që zhvillohen në gjithë vendet e botës dhe sigurisht në këto vendet pikante si kundër është Pogradeci. Për shembull, të ka treguar Agim Sulaj që një aktivitet i tillë i ngjashëm zhvillohet në një qytet të vogël buzë Oqeanit Atlantik në Portugali. Është tipik si Pogradeci, por dhe ato e kthejnë një fest
popullore. Kështu që në kuadrin e kësaj feste, pse jo, ne mund të vishen disa vajzat paradecare dhe të bëjnë një stilat dhe sigurisht të tjenë në vëzhgimin e karikaturizve që do t'jenë prezent, edhe pse jo, do t'jetë një kujtim i bukur, po do t'jetë një fond i bukur ideja e Bienales është që nuk do të thotë që Bienale zhvillohet me 18 deri 20 dhe këtu mbaron. Aktiviteti do të zhvillohet në Pogradec, në kuadrin e Bienales do t'jenë të vazhdueshme. Mundemi që do kemi vetëm karikatura. Sigurisht, besoj, jo, e kam fjalën, mbasi të mbaroj Bienalja, gjatë vitit mund të zhvillohen aktivitetet të llojeve të ndryshme në kuadrin e Bienales. Për shembull, dhe këto gocat që do performojnë me veshje tradicionale pogradecare, mund të jenë fokusi një ekspozite që mund të zhvillohet mas 2-3 muajsh. Kështu edhe jeta e Pogradecit është më e larmishme, do të thoja unë. Flora, përveç çdo gjëje që kemi folur bashkë, ju keni thënë që keni dhe një juri të posaçme lidhur për Bienalen, por meqense, nuk e di thjesht një sugjerim i vogël apo një ide që mund të ta jap. Patjetër. Je pjesë e punës edhe pa diskutim që je një element shumë i rëndësishëm i Bienales ndërkombëtare të karikaturës, Sara. Dhe ti e di këtë shumë mirë. Të falenderoj për përfshirjen si fillim. Atëherë, meqense juria do të jap çmimet sipas asaj që do shikojë që do pëlqej. Mund të kemi edhe një çmim për në bazë të klikimeve që ne do të nxjerrim në Facebook, në televizion. Po, shumë ide e bukur, të falenderoj, po. Dhe kjo, domethënë të jetë juria popullore ndoshta, që në bazë të klikimeve ata që mund të qytetarët ta zgjidhin vetë diçka që çfarë ju pëlqen më Po, shumë. edhe për këtë komenteve. doja edhe ndihmën e faqes televizionit tuaj, që ndoshta edhe këto, domethënë, këto karikaturat vendosen edhe në faqen. Ne kemi një faqe, Bienalja e karikaturës, është një grup. Normalisht unë kam në të mbyllur për ata miqe dhe dashamirësi që kam menduar, por duhet të gjejmë modulin se çfarë mund si do ta përdorim, domethënë për të vendosur ose një grup karikatura, se nuk janë shumë, Sara. Po, jo, unë kam parë dhe unë kam parë që postojnë dhe çdo ditë. Po, janë shumë. Ja, unë falenderoj Enri Shkurtin, i cili në këtë momente po punon për t'i bërë në një PDF të gjithë karikatura, që ditën e shtunë ne do të kemi të gjithë jurin pjesëmarrëse do të jetë në Pogradec. Kemi gjetur disa element të lezetshëm, do të ja unë, sepse maskat që ato do të mbajnë do të kenë edhe logon e Bienales. Edhe kjo nuk është thjesht një thashë e them, që nga vërtet, sepse kam dëgjuar diku që do të jenë maskat me logon e Bienales, dhe sigurisht është edhe një sensibilizim që i bëjmë, por edhe një marketing që i bëjmë. Do të thonë, i kemi të dyja bashkë, edhe marketingu që i bëjmë Bienales në një formë tjetër të kushtëzuar nga kushtet që na janë ofruar nga ky virus, i cili vuri kurorën dhe s'po nuk do ta heqim nga gjithë planeti ynë, ato kurorë që ka filluar që nuk dim se kur. Se njerë thonë në mars, njerë thonë në janar, njerë thonë në nëntor, nuk e dim kur e vuri kurorën, por rëndësi ka që ai vazhdon të mbajmë me stoicizëm edhe po na lodh si shumë. Megjithatë, në këtë kuadër ne do mundohemi që të gjitha gjërat i bëjmë brenda të gjitha protokollave të përcaktuara, dhe kjo është shumë e rëndësishme, do të thoja, sepse sigurisht nuk mund të organizojmë një aktivitet në terrorin që na ka shkaktuar ky virus, por brenda gjitha protokollave normalisht shpresoj që koha të jetë e favorshme. Shtatori zakonisht tani ka ndruar koha dhe shtatori bën mirë. Kemi frikat e erën e gjolit që ajo sigurisht të ngren avadan ndonjëherë, por do ta gjejmë atë mundësinë, domethënë që të çdo gjë ta zhvillojmë në open air edhe të mos kemi asnjë lloj pasojë. Tek sheshi trëndafilave, sheshi trëndafilave mund të organizojmë tek sheshi përpara Pallatit të Kulturës. Po mundojmë të organizojmë. Interesante është edhe atje, tek ato shkallët e sheshit. Po mundojmë të gjejmë, sepse mendojmë që mbrëmja e shpalljes së çmimeve të jetë një mbrëmje vërtet, do të thoja gala. Kjo mbrëmja gala është një nuk është se sigurisht që do bëhet në Pogradec, por është një traditë edhe e Albinin Excellence që unë drejtoj. Të gjitha mbrëmjet gala janë të një stadi shumë të lartë, do të thoja, kështu që edhe kësaj radhe, sidomos në qytetin tim që unë e dua aq fort, dua që të ndriçohet, të shkëlqejë çdo gjë. Sigurisht në bashkëpunim dhe me kryetarin e bashkisë do mundohemi që të gjejmë një vend shumë përshtatshëm
së bashku me ekipin që vjen nga Tirana, me Fonin, Driçimin, Leduollin, që do të vendosen në një, dhe sigurisht në qoftë se gjejmë edhe ato rregullat e përbashkëta me televizionin shqiptar, publik shqiptar, që është aleati im i përhershëm, pse jo të transmetohet edhe direkt. Sigurisht televizioni juaj ka rol absolut. Më vjen mirë që pronari juaj, që edhe ai është një zotëri me mendje shumë të hapur, është pak i rrep bami kur shikon kur flet, por që ai të gjitha gjërat i ka të kalkuluara, të rregulluara në mendjen e tij perfekt. Dhe ka gjetur dhe njeriu që do japi çmimin, pra do të them që dhe televizioni sot 7 është nder që do të japi një çmim për këtë bienale, dhe nuk është pak. Se nga mbas bashkisë, sigurisht ju jeni një institucion shumë i rëndësishëm jetës gjithë përfshirëse, jo vetëm të qytetit Pogradesit, por gjithë prefekturës, dhe unë ju përgëzoj për këto, dhe të përgëzoj dhe të Sara për atë gjithë atë vullnet të mirë që ke, dhe uroj që ta kesh gjithmonë, të mos përkulesh, do kesh shumë vështirësi. Sepse si kundër thoshte babai im Niko Nikola, gazetaria është një furrë e madhe që të dijek çdo gjë, dhe në fund fare të lë vetëm pasionin. Kështu që unë dëshiroj që ti ta kesh të pasion gjithmonë dhe të mos tërhiqesh nga dallë të ndryshme që mund të vinë, që mund të jenë dhe subjektive, mund të jenë përkohshme, mund të jenë absolutisht pa lidhje me punën tënde. Kështu që kjo është gazetaria. Gjithmonë për optimizmin dhe për je shumë pozitive. Është shumë e vështirë të mbjetosh në gazetari, sidomos për të qenë gazetare, kështu që unë të këshilloj. Ja, kushtet i bën vetë njeriu, i tërheq, pastaj godet, pastaj tërheq prapë, se kështu është jeta. Jeta nuk mund të jetë gjithmonë. Ja dhe liçeni sot, për shembull, ka 3 ditë që është me dallgë, është me krivec, është i turbullt, nuk është mirë shpirtërisht, pastaj na jep atë faqen që nuk e gjen asnjë vend botës, atë mrekulli që të përshfaqë ai liçeni. Kështu është edhe shpirti i njeriu, edhe jo vetëm i gjithë njerëzve. Njerë janë mirë, njerë janë duke. Sidomos ballkanasit e kanë këto alucinacionet e të mërshme të humorit. Themi si bipolarizëm. E kam pak të theksuar disa persona, disa njerëz. Dhe Flora, me qënë se përmendet e pak më parë emrin e Niko Nikola, përmendet e gazetarin, Niko ka qenë kryeredaktori i Gazetës së Vetme dhe të parë revistës Osteni. Po, ju keni ndonjë revistë të ruajtur në shtëpinë tuaj që ne mund ta shohim nga afër apo mund ta kemi ditë në emision? Edhe ky është një lajm që duhet ta japim Sara, do vënë kuadrin e këtyre lajmeve që kemi për ditën e martë. Agim Sulaj është një figurë botërore, do të thojë, karikaturës, ti ke pasur fatin e ta intervistosh nëpërmjet Skype-it, ai është presidenti i jurisë së Bienales, do të thoja ka më shumë çmime se sa vite jetë, po çmime ndërkombëtare. Dhe ai me shumë dashamirësi ka sjellë në Pogradec, jemi në fazën e rregullimit dhe të fillimit të printimit të karikaturave që ka sjellë Gimi, ka sjellë 30 kopertina të revistës Osteni të botuara nga Agim Sulaj në vitet 75-80, atëherë kur ai filloi jetën e tij aktive si karikaturist, ishte student në Akademinë e Arteve, por talenti gjithmonë godet, duket. Dhe Gimi goditi, pavarësisht atij kultivimit që i bëri revista Osteni edhe Niko Nikola krijimit të shkollës së karikaturës, sepse shumë vetë thonë Niko Nikola është shkrimtar, është humorist, pse dhe domethënë karikatura nuk identifikohet emri me karikaturën. Por në këtë rast kjo vlerë i jepet pikërisht për shkollën, për krijimin, për kultivimin që ai ka bërë krijimit të shkollës të pas viteve 70 të karikaturës shqiptare. Dhe që do të thotë, në revistën Osteni ka pasur figura të jashtëzakonshme si Zev Bunçi, Shtef Palushi, Tefa i famshëm i Dimitër Ligori, Ilir Pojani, jashtëzakonshëm, një karikaturist me një kulturë dhe erudicion të jashtëzakonshëm sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Agim Sulaj, Kosta Raka, Koço Devole, domethënë është një plejadë e madhe karikaturistësh të cilët kanë dhënë kontributin e tyre brenda kornizës, do thoya unë, që ofronte sistemi komunist, por ndonjëherë edhe i kalonin ato klishet, duke përbërë një shkollë të vërtet të kësaj gjinie shumë të vështirë që normalisht do shumë kulturë për të treguar edhe për të kapur, edhe që aq më tepër sot është një trend shumë i rëndësishëm
në botë. Dhe më thonë, është një trend, karikatura është një trend. Kështu në këtë kuptim, besoj që ne do të godasim me karikaturën në Pogradec, duke munduar Sara që, si kundër e thash, gjatë ditë vite të kemi aktivitete të karikaturës në Pogradec, por jo vetëm kaq, edhe baret, ose restorantet, ose këto që frekuentohen shumë, se jo, në to të vendosen në mënyrë të herpasershme këto karikatura që janë fondi i Albanian Excellence dhe sigurisht i bashkisë, por që domethënë të mos jemi robër të mbylljes. Domethënë t'i marrim tifuzin se e kemi në fondin e shtëpisë së kulturës. Ato duhet të qarkullojmë, sepse nëpërmjet qarkullimit, nëpërmjet vendosjes duhet të bëhen dhe pak më dorëlëshuara. Jo vetëm më dorëlëshuara, po do të bëjmë dhe edukimin, kuptimin, aq më tepër që ne njohim humorin e pogradecëtarëve. Ka një humor shpotitës që do t'i njohësh mirë pogradecëtarët që ta kuptosh ato humorin e tyre, që sikur e kemi thënë edhe një herë tjetër, përfundojmë ato nofkat e famshme që kanë pogradecëtarët, pikërisht burojnë nga ky humor. Plus besoj që në Pogradec ka edhe një brez të ri, duhet mbështetemi shumë dhe tek të rinj. Jam shumë e bindur që duhet ketë piktor të rinj, artistë të rinj, që mund të përqafojnë edhe zhanrin e karikaturës, mund të bëjmë dhe një ekspozit. Domethënë ka shumë mënyra dhe forma që ne këtë bienale të karikaturës ta kthejmë në një institucion shumë të rëndësishëm të qytetit dhe të edhe në një shkollë të qytetit, sepse mund të vinë dhe karikaturistë nga bota, të bëjnë workshope, të bëjnë workshope, të shkojmë eksperjenca, të japin certifikata, domethënë nuk duhet ta shikojmë si një aktivitet statik që fillon me 18 dhe mbaron me 20, kjo është shumë e rëndësishme që unë dua të theksoj, por do të jetë një aktivitet i cili do të ketë kontinuitet ose vazhdimsi, hap mas hapi, ditë mas dite, muaj mas muaj, derisa të vi, sepse do të bëhet një në 2 vjet, pra aqu bienale. Në këtë sens, këto 2 vite do të jenë mbushur me aktivitete, dhe me ndarje eksperiencë, është shumë e rëndësishme. Më më qenë shumë pjesa e ndërës e eksperiencave, sepse do ketë rinjë të ndryshëm, artistë të ndryshëm që do flasin dhe se cili për eksperiencën e vetë. Flora, diçka që ju kështë e bërë personave që nga dëgjuan herën e kaluar në emision, ju kështë e bërë shumë përshtypje, ishte bërja e karikaturave nga artistët për qytetarët. Dhe të gjithë do me thënë më kam pyetur si do të funksionoj kjo pjesë, si do na jepin karikatura, do na i durojnë, duhet i blejmë. Ja, sigurisht do të ajo do jetë në kuadrin e festës dhe në kuadrin e shkëmbimit të gjithë kësaj situate humori edhe festime që do të bëhen në qytetin e Pogradesit ato 2 ditë. Kështu që besoj që ata do të jenë në shesh, ose sheshit Trëndafila Varës, ose tek gjithë përballë edhe tek Pallati i Kulturës, besoj në atë vend do të vendosen karikaturistët, të cilët do të takojnë edhe personalitete, njerëz njohur të qytetit Pogradecit, duke identifikuar ato nëpërmjet karikaturës. Është një gjë, për mua është një kujtim i mrekullueshëm të kesh një karikaturë, domethënë në arkivën tënde. Edhe për shembull ju e njihni famën që ka Churchilli dhe çfarë figure botrore ka qenë ai. Por ai në parahyrjen e zyrës së tij kishte të vendosur atë gjithë karikaturat që i kishin bërë nga gjithë bota, sigurisht sepse ai ishte një figurë e jashtëzakonshme botrore, nivelit botror do të thoja, por kur i mungonin karikaturistët që e fiksonin në karikaturë, thoshe, ku janë ata miqtë e mi? Domethënë, nuk duhet parë karikatura si kundër ka emrin, domethënë, ose në sensin që ty po të vënë në lojë ose po të tallën, por duhet parë në evidentimin e tipareve që ke ti, ose si personalitet, si personazh, por në një sens tjetër, sigurisht, në një sens tjetër që të bën të buzëqeshësh. Domethënë nuk duhet parë gjithmonë karikatura se kundërton kemi një shprehje ne që t'je bërë karikaturë. Ajo është në kuptimin shumë pejorativ dhe sikur ja ul vlerat, por që do të ka shumë kulturë karikatura brenda. Dhe këtë duhet ta kuptojnë njerëzit nëpërmjet. Duhet si fillim ta përcjellin. Ta përcjellin. Sigurisht e prandaj kemi ditën e martë, çdo të martë tek Sara për të treguar për të rejat që kemi. Sepse shumë banor Flora nuk e dia e mban mend. Sigurisht. Që e kaluar dhe nuk e dinin se çfarë ishte ose çfarë do të thonë. Po edhe ai gazetari juaj kishte gazetari duhet të ketë një shqisë të 6 dhe të 7 do të thoja unë, i cili duhet të kuptoj se me ku duhet të shkoj.
Kështu që dhe ai duhet ishte shikoj pak edhe në ator që ne duhet kemi ishte pak më i intervistat. vëmendshëm. Unë në gazetari kam qenë dhe jam dhe do t'jem gjithmonë rreth, nuk falte kjo pjesë. Ai duhet ishte pak më i vëmendshëm se ku duhet shkonte, sigurisht të nxirrte të gjitha anët dhe jo vetëm një anë. Është pak problemi orarit, sepse në ato orar koha është përpara edhe sigurisht ne do të kemi dhe intervista të tjera, kështu që ne do të kemi dhe atë hapësirën, siç e kemi folur dhe bashk. Tani mos gaboj, ne kemi folur në kafe bashkë apo kemi folur në emision, nuk më kujtohet shumë mirë, që të gjitha karikaturat që do të nxjerrim në Facebook, komentet e personave kur të vinë artistat, ne do t'u tregojmë edhe atyre se çfarë kanë menduar të gjithë banorët apo qytetarët që kanë komentuar në Facebook, në televizionin sot. Bëjmë një film të vogël. Po, pra mund të bëjmë një përmbledhje të vogël me artistët dhe në fund fare edhe artistët na thonë se çfarë ka dashur vërtet të thotë. Të thotë, sigurisht. Ti çfarë karikaturë ke fiksuar sa? Deri tani ka qenë karikatura me të provojmë që kafen e babit se është mrekullueshëm ky Prince Kafeja, edhe bëhet një zgjim shumë i mirë me Prince Cafe. Vërtet është kafe shumë e mirë. Atëherë ka qenë karikatura si për kalas kanë qenë 5 artistë, mos gaboj. 5 banor nga Ballkani me veshjet e tyre popullore, të kapur në valle me distancë, pra dhe me maskë, dhe ka qenë si për kalas, fikse apo pjesa. Dhe ajo është, po them që është pamja më e preferuar e çdo banorit të qytetit të Pogradecit. Çdo persona ka nga një foto. Shikoj se ka shkuar artisti tek, pa e ditur, ai është bulgar, ai është nga Bullgaria, ai nuk ka qenë asnjëherë në Pogradec. Prandaj më ka bërë shumë përshtypje. Dhe shikoj se sa shumë punë duhet një artistit, është të godasë. Ai ka studiuar, ka parë fotografi, ka kuptuar se ku është qyteti, ka kuptuar se kush është pika më e mirë që nga cilën mund ta vendosë karikaturën. Dhe unë kur e kam parë, vërtet kam ngelur e maknitur, tashmë po si ka shkuar në Kala. Dhe ka marrë pamjen komplet dhe kuptohet që janë të gjithë banorë, domethënë shtetet e Ballkanit, sepse Bienalja titullohet Buzëqeshje Ballkanike dhe nëse vëre Sara me kujdes, shqiptari është me këmbët në gjatë. Po pra. Pra kjo është një... Kjo më ka bërë shumë përshtypje Flora, do të them për faktin që ju vetë më thatë që artisti nuk ka qenë asnjëherë në qytetin e Pogradecit dhe ka zgjedhur pikërisht atë pamjen më të preferuar të banorëve të qytetit të Pogradecit. Prandaj më ka pëlqyer shumë. Normalisht më ka pëlqyer edhe karikatura e Niko Nikollës, si ne kishim bërë si perandor me atë kurorën e humorit, po. Me kokë me veshjen romake, dhe më ka bërë shumë përshtypje dhe më ka pëlqyer shumë. Tjetër pastaj ka pasur shumë edhe mos harroj atë me Mjelmën. Ajo është në Argentina, ajo është Pablo Zerda. Po, pra ajo është me Mjelmën, po. Pablo Zerda ka bërë një gjë të jashtëzakonshme, domethënë duke ajo që më përshtypje tek ky karikaturist edhe tek vepra e tij është që ai ka arritur të sjellë ngjyrat e Pogradecit, domethënë atë qetësinë edhe liçenin, pa qenë asnjëherë. Mendoni se sa larg jaku është. Dhe shumica e artistëve nuk kanë qenë asnjëherë në Pogradec. Asnjëherë sigurisht që s'kanë qenë asnjëherë. As kanë dëgjuar ndonjëherë për Pogradecin. Melma është një liçen. Por publiciteti që po i bëjmë nga ana tjetër Pogradecit është jashtëzakonshëm. Domethënë unë her pas here tek faqja fus fotografi të mia që bëj nga liçeni, nga lulet, nga... Duhet thënë që Pogradeci ka marrë një pamje komplet tjetër, jo vetëm nga lulet, por dhe nga pastërtia. Pogradeci gjithmonë ka qenë i pastër, por këtë behar unë nuk e shoh më të pastër se asnjëherë tjetër. Kështu që të gjitha ato momente që unë fiksoj nga jeta e përditshme, të cilën unë po jetoj prej disa javësh në Pogradec, unë e transmetoj edhe në faqen e Bienales. Këtë karikaturë mund ta interpretosh ti Sara si shikon? Në qoftë se mund ta interpretoj, në qoftë se mund ta lidh tani me situatën që ju sapo thatë, tani atë është një zonë që po kap diçka të vogël, që është një zogë i vogël, ndërkohë që një mjelm ka marrë varkën dhe po ngjitet lart në qiell, ndërkohë që ju thatë vetë Flora që këtej kishit vënë re gjërat e mëdha që kishin ndodhur në Pogradec. Pra në krahasim me ju, ka shumë njerëz për mua që shikojnë detajet e vogla. Detajet e vogla, nuk shikon dhe mjelma që është simboli i liçenit, ka marrë varkën, ka hyrë për s'ka çfarë, kurse ajo vazhdon fotografon atë. Pra ka shumë njerëz që ju pëlqejnë ato detajet e vogla dhe i lënë gjërat e mëdha të rrjedhin dhe nuk i shikojnë fare. As nuk po i bie në sy fare, domethënë asaj zonjë si është një mjelm atje lart. Shumë e bukur është. Po më pëlqen domethënë motra ime që sigurisht ka mall për Pogradecin, fëmijërinë ka kaluar këtu, sot jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sigurisht ajo e ka
një pjesë të zemrës sigurisht në Shqipëri. Asaj pëlqeu pikërisht mënyra e transmetimi që i ka bërë komplet është shumë reale. reale, ngjyrimit të gjithë situatës që kemi. Në momenti që kam parë, kur e kam parë nga telefoni që më ka treguar, kam thënë duket sikur po ta shikosh pikturën, po ta prekësh duket sikur do prekësh mjelmën edhe do prekësh liçenin. Aq shumë reale. Prandaj dhe është vlera e këtyre aktiviteteve, do thoya unë, sepse normalisht shiko sa herë është ka karikatura që kanë ardhur nga Indonezia, sekundër ka karikatura që kanë ardhur nga India, ka karikatura nga Brazili, sigurisht nga Kina pa fund. Sot para se të vjen emision, nuk pata kohë Sara ta shihja, erdhi një karikaturë nga Spanja, Kështu që nuk e di, pavarësisht se situash konkurimi është mbyllur, unë sigurisht ato vazhdojnë dërgojnë. Se kjo është karikatura e fundit që ka ardhur, sa mund të ikë nga... është nga Spanja. Është e bukur dhe kjo, me koronavirusin normalisht. Është shumë e bukur. Unë nuk mund të shaj, por nuk mund të veçoj asnjë karikaturë, që të gjitha shumë të bukura, që të gjitha kanë kuptimin e tyre, mbase sipas artizme ndryshe, sipas nesh ndryshe dhe sipas jush mund të jetë një tjetër kuptim. Mua prandaj më pëlqejnë këto lloje që kanë një lloj këndvështrimi. Unë do të flisa pak për Jurin Sara, që domethënë ky është një njollës shumë i rëndësishëm që duhet ta bëjmë të ditur që edhe në këto kushte të gjithë anëtarët e juris do t'jenë ditën e shtunë në Pogradec, do t'i presi sigurisht kryetari i bashkisë, do të mblidhen pasdite në... Besoj, duhet jetë një... Me këtë situatë që është rënduar, nuk mendoj t'a bëjmë në... brenda në bashki, të t'jem një ambient të hapur, sepse edhe nuk duhet të rrezikoj, vinë zoti Bujar Kapexhiu, zonja Vera Bekteshi, zoti Ilir Harxhi, Reza Xhaxhiu, zoti Agimianina, këtu kemi... Gentian Zekën, kemi Ilir Shytën, një djalë i jashtëzakonshëm, një kulturë të jashtëzakonshme, do të është më tepër modeste sa duhet dhe duhet që ta vlerësojnë të gjithë Ilirin, për gjithë kontributin jashtëzakonshëm që ka dhënë, edhe me siguri tani do thotë, do filloj të më hedhë në Euromuz, do më thënë, kur do t'i gjë të fjalë. Kemi Diana Milen, edhe është një set shumë i madh i Pogradesit, një brez i cili ka marrë më të mirat e brezave të rëndësishëm që ka nxjerrë Pogradeci dhe që vërtet duhem vlerësuar dhe që kanë dëshirë të jenë pjesë e këtij aktiviteti. Kështu që shpresojmë që ata do të shohin të gjithë karikaturat, Henri ndërkohë po i përgatit, që t'jenë në PDF dhe të mos i krijojmë një mbi ngarkesë, dhe t'ja qëjmë këtë ditë në Tiranë që ata dhe të njihen më mirë pavarësisht se i kam parë, por kur i shohin blog krijojnë një ide më të mirë për atë çka ata duan të nxjerrin në pa. Dhe pastaj sigurisht do të ketë disa deklarata për shtyp, i bie që të organizohen gjithë të media që janë këtu dhe të japin mendimet e tyre për vlerësimet që kanë bërë në karikatura, sigurisht do të shohin edhe Pogradecin, pse jo, edhe Tushemishtin, edhe tani themi që Tushemishti është bërë Tushemishti jot i dashur. Po, Tushemishti i dashur, po. Ne e bërë nga Tushemishti, Flora. Megjithatë, të gjithë e dinë që janë poradecare dhe thonë që vajza e unë poradece. Patjetër. Tre Flora, nuk e din qoftë se ke diçka tjetër për të shtuar për këtë të martë, apo do të gjejmë sërish të martën tjetër? Jo, besoj se i dham lajme shumë të rëndësishme, domethënë, edhe lajmin, edhe ky lajm që edhe sot shtata do të jetë pjesë e bienales, edhe do t'japi një çmim dhe sigurisht nuk e di se kush do prezantojë, me siguri ti Sara, besoj. Kështu që të gjitha duam që të kthehet në një fest plot kulturë për të identifikuar po, patjetër, një fest plot kulturë që do të kthehet në një traditë, por që të vlerësojnë poradecarët, të ndryshojnë sadopak atë ritmin e jetës. Unë besoj që për mendimin tim, nuk e di, unë besoj që mund të interesojnë dhe ata 10 persona që vlerësojnë vërtet artin, edhe të vinë që ta ndjekin nga afër, ta shikojnë me shumë dashuri atë se çfarë po bën ti. Sepse vërtet në Pogradec ka disa element që e adhurojnë apo e duan shumë artin. Dhe të tjerët pastaj do edukohen avash. Kjo është një nga qëllimet e këtij aktiviteti. Sigurisht edukimi drejt për drejt, domethënë, me një art siç është karikatura, sigurisht vitin tjetër
do të kemi diçka më të bukur se kemi letërsinë. Letërsia është me një hapësirë tjetër edhe shumë interesante, ajo do të jetë me letërsinë bashkëshqiptare, do thotë të gjithë letërsinë satirike që shkruan shqiptarët në çdo cep të globit. Domethënë shqiptarët që janë këtu, shqiptarët që janë në Maqedoni, shqiptarët që janë në Kroaci, shqiptarët që janë në Amerikë, kudo që ka shqiptarë dhe që shkruan mund të marrin pjesë në këtë konkurs ndërkombëtar të letërsisë humoristike që do të jetë vitin tjetër, po sigurisht që ai vjen shumë shpejt, domethënë mbaron në shtator dhe direkt ne duhet të fillojmë sigurisht nëse na le korona. Aktiviteti është në maj, domethënë në ditëlindjen e Niko Nikolës, 18 deri 20 maj. Po ne shtymë në shtator për shkak të mbretit. Kemi qenë dhe bashkë duke bërë disa përgatitje të vogla, më pas u vendos dhe data e lam që do merrje edhe atë të ekspozitës tek qendra kulturore dhe më pas u shty. U stopu çdo gjë. Po shpresojmë që për rëndësi ka që do bëhet. Gjithsesi në shtator, si do që të jetë situata në mënyrë virtuale ose jo virtuale, kjo gjë do të bëhet. Nuk kemi mirë është ndoshta nuk i dim. Pra dhe unuroj që ti jesh mirë dhe ti jemi mirë të tërë. Ti jemi mirë të gjithë. Falenderoj sërish që ishe në studio, bashkë që çelëm dhe këtë puntat, le të themi të News Bienale, po që të vjetë çdo të martë. Ndoshta të martë mund të marrësh në një intervistë, ka sugjerim të ditën e shtunë, do t'i kesh ditën e martë. Ne lejmi live gjithmonë, kështu që nëse është ndonjë artist mund ta lidhet nga Skype direkt. Nuk do të mbajtë deri të dielën i kemi, të dielën i themi mirupafshëm. Do jenë deri të dielën. Por që ne kemi të shtunën në emision, sepse tani ka ndryshuar dhe. Okej, ndoshta ata vinë shpesh, se të shtunën mbrin, po nuk e dim se kur mund të. Do ta shohim. Do ta shohim sërish. Tere Flora dashur sërish, shumë sukses dhe të falenderoj shumë që ishit. Faleminderit ty Sara dhe të uroj vetëm sukses. Falenderoj.